إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم دواتم بريتين ديهم دفالي كركويم. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre të cilët e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, nuk ka dyshim se një ditë të gjithë do të ringjallemi dhe do të dalim para Allahut azza wa jall. Disa prej njerëzve do të shpërblehen për të mirat e tyre, e disa prej njerëzve do të dënohen për të këqijat e tyre. Mirë po, për fat të keq, disa prej njerëzve do të dalin në ahiret me veprat e tyre të mira, me ibadetet e tyre të shumta, ndërsa fundi i tyre do të jetë gjehenemi. Fundi i tyre do të jetë dënimi i Allahut Azza wa Jall. Dhe këta njerëz, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përshkruajti si të falimentuar, të bankrotuar, të humbur. Ju drejtua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabeve, shokëve të ti dhe tha: e të drune menil muflis, a e dini kush është i falimentuar, a e dini kush është i bankrotuar, a e dini kush është i humbur dhe i dështuar. Sahabet than: në mesin ton i falimentuar, i bankrotuar është ai njeri i cili nuk ka pasuri, ai njeri i cili nuk ka të ardhura, ai njeri i cili nuk ka ari dhe argjend, ai njeri i cili nuk ka euro dhe dollar, ai njeri i cili nuk ka edhe shtëpi, nuk ka vetur, nuk ka vendbanim, nuk ka pasuri të kësaj dunjaje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: i bankrotuar, i falimentuar është ai i cili në ditën e gjykimit do të vjen nga ummeti im, yati bi salatin wa siyamin wa zakatin, do të vjen ky njeri në ditën e gjykimit me namaz, do të vjen ditën e gjykimit me agjerim, do të vjen ditën e gjykimit me zekat, me punë të mira të cilat i ka bë në dunja për hir të Allahut azza wa jall. Ka fal namaz 5 herë në ditë, i ka kushtuar rëndësi namazit, e ka bë ibadetin për hir të Allahut, e ka prish gjumin në mëngjes, ndoshta ka marr abdes me ujë të ftohtë, i ka rënë në sejdë Allahut azza wa jall. Ka agjëruar dimrit dhe ka agjëruar verës, ndoshta i është ngjit goja e tij, ndoshta i është tharë pështyma e tij,
ndoshta me orë të tëra ka qëndruar agjërueshëm për hir të Allahut, nuk ka ngrënë dhe nuk ka pi nga syfiri deri në iftar, ka agjëruar dhe ka dhënë zekat, pasurin që ka fituar me djers, dhe është lodh, dhe është munduar, dhe është raskapitur, e ka dhënë për hir të Allahut Azza wa Jall, aty ku ka qenë nevoja, ka bë punë të mira shumë. Në një transmetim, punët e ti të mira do t'jenë sa kodrat e mdhaja, shumë i badete, për hir të Allahut Azza wa Jall. E në një transmetim, deri sa e sheh librin e ti, e sheh fletushkën e ti, ku i sheh namazet, agjërimin, zekatin, ibadetet, të cilat i ka bon në dunja dhe i sheh në ahiret që Allahu ja ka pranuar, do të gëzohet ky njeri shumë kur ti sheh veprat e ti të mira, ibadetet e ti të mdhaja, të sinqerta në dunja. Allahu ja ka pranuar ibadetet, sa që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mendon ky njeri që ma shpëtova, elhamdulillah, gjitha ibadetet që i kam bë i gjenë ahiret, shpëtova nga dënimi Allahut, elhamdulillah. Mirë po do të fillon bankrotimi, do të fillon falimentimi. Për çfarë arsye? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ya'ti wa qad shatama hadha. Mirë po kur të vjen në ditën e gjykimit, e ka shajt filanin, u e ka dhe fehadha, dhe ka shpif kunder filanit, u e kelemale hadha, dhe ja ka marë dikujt pasurin me padrejtësi, u e dara be hadha, dhe ka reh filanin, u e katele hadha dhe ka vrajt filanin, gjitha këto padrejtësi që i ka bënda i njerëzve. Subhanallah, me namaz, me agjërim, me zekat, me punë të mira, mirë po, me padrejtësi nda i njerëzve, ka fol kundër tjerëve, ka shpif kundër tjerëve, i ka shajt të tjerët, i ka përgojuar të tjerët, e ka logarit që bisedat që i ban në për mexhlise, e në për dhoma, e në për kafe, e në për vendet të ndryshme, si kur nuk ndodha asgjë, dhe fol për atë, dhe shpif atjetrin, dhe akuzo atjetrin, dhe tal dikand, dhe nënçmo dikand, dhe rando dikand, dhe përgojo dikand, dhe gjitha këto padrejtësi do t'i grumbullohen në ditën e ahiretit. Tha Allahu Azza wa Jall, ja ejuha alladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, i gjteni bu këthiram minë dhanë, largohuni nga shumë paragjikime, largohuni nga shumë gjëra që juve u amer mendja. Unë e di për filanin, ma mer mendja për filanin, unë e besoj që kështu vepron filani, largohu nga para gjikimet, inë ba'da dhanni ithm, nga se disa prej atyre para gjikimeve janë gjuna, ndhe Allahut Azza wa Jall, tha Allahu Azza wa Jall, wala te gjessesu, dhe mos shpiunoni njëri tjetrin, wala jaghte ba'dukum ba'da, dhe mos ta përgojon dikush prej juve dikan tjetër, mos përgojoni njëri tjetrin, e ju hibbu ahadukum an yakula lahma akhihi meiten, fekerihtumu, a don dikush prej juve që ta han mishin e vllaut të ti të vdekur, ju e ureni ate. Shpifje, akuza, fjalë të ndryshme, sidomos në këtë kohën e muhabeteve të shumta, sidomos në këtë kohën e akuzave të shumta, sidomos në kohën e Facebookut, në kohën e internetit,
në kohën ku se cili e gjin vetë vetën për ta shprehë një mendim, qoftë edhe duke akuzuar dikand, duke nënçmuar dikand, duke shpif për dikand, duke bart fjal për dikand, pa vërtetuar asgjë. Njerëz po thonë, ashtu thonë njerëz, ashtu e kam dëgjuar, ashtu po ta tregoj. Këfa bil mar i këdhiben, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i mjafton njeriu si gënjeshtër, gënjeshtër nëse tregon çdo gjë që e dëgjon. A e ke pa me sy? Valla jo. A e ke vërtetuar? Jo. A ke qenë prezent? Jo. Po pse flet? Po njerëz ashtu thonë. Për këto gjëra që njerëz ashtu thonë, edhe ne flasim, një ditë do të llogaritemi para Allahut Azza wa Jall. Ja ti, wa kad shatama hadha, e ka shajt filanin, wa qadhafa hadha, dhe e ka nënçmuar dhe e ka shpif filanin, wa akala mala hadha, dhe e ka ngran pasurinë filanit pa drejt. Ja ka marr pasurinë, ka punu punëtori një muaj, e dy muaj, e tre muaj, dhe nuk ja ka dhënë rrogën. I ka marrë borxh filanit me shpresë që do t'a kthej, dhe ma nuk ja ka kthy asnjëherë. Dhe kanë kaluar vitet dhe ai mendon që u kry dhe u harua. Para 10 viteve, 20 viteve, po shharuaj muhabet. Sa duqane janë mshel dhe fletoret endi i kanë në shtëpi fletoret e borxhlive, dhe ato borxhliti harroj masat i gjallë, dhe ai nuk e ka derd që e ka ngran pasurinë filanit pa hak, me zullum. Wa akala mala hadha, dhe e ka ngran pasurinë filanit. Wa daraba hadha, dhe e ka rreh filanin, i kam shu filanit, është ma i fort, është ma trim, filani i dobët, dhe ky i ban zulum, deri në atë shkall, wa qatala hadha, dhe e kam bëjt dikand pa të drejt. Çka do të ndodh me këtë njeri? Çka do të ndodh me këtë musliman të këti umeti, i cili në këtë gjendje do të del para Allahut Azza wa Jall me shumë ibadete, mirë po me shumë pa drejtësi. Subhanallah. Për një grua i than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasul Allah, është një grua në lagjen ton, agjeron, falet, jep sadaka, bën punë të mira, ama kojshit, ama fqit e saj nuk janë rahat prej gjuhës saj. Fol shumë, i përhap muhabetet, shpif, përgojon, ban përçarje në mesin e njerëzve. Si do t'jetë gjendja e saj? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hiya fin nar, ajo grua është në zjarr të xhehenemit. Subhanallah. Jo njerëzve, edhe kafshve, nëse ju ban padrejtësi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dakhalat imra'atun nara fi hirra. Subhanallah. Kjo është feja Allahut Azza wa Jall. Një grua do të hynë në xhehenem për shkak një mace. E ka mbyll atë, nuk i ka dhënë ushqim, nuk i ka dhënë të pije dhe nuk e ka lënë që të del të ushqehet. Në tokën e Allahut Azza wa Jall i ka bë zullum një macës, do të hinë në xhehenemin Allahut. Po ai i cili ju ban zullum njerëzve, ai i cili ju ban padrejtësi njerëzve, si do të jetë gjendja e tij kur del para Allahut? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtij njeriu i tubohen dhe i grumbullohen njerëzit për rreth, fe ju ta hadha min hasenati, vjen dikush dhe ja merë të mirat, ja merë sevapet, u hadha min hasenati, edhe këtë jetri që i është bë padrejtësi ja merë sevapet, dhe ajë tjetri ja merë sevapet, deri në atë shkall sa që hargjohen sevapet e ti, hargjohen të mirat e ti, hargjohen shpërblimet e ti. E atëherë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
atëherë fillojnë që t'ja ngarkojnë gjunahet e tyre. Se cili që i është bo pa drejtësi, do t'ja ngarkon gjunahet e ti. Tha sallallahu aleyhi ve sellem, deri sa ngarkohet ky njeri me gjunahe dhe hudhet në gjehennem. Subhanallah. Namazim, agjerimim, zekatim, jo, i kanë marrë të tjerët, po këto gjunahe që une nuk i kanë bo, i kanë bo të tjerët, dhe ti kanë dhanë ty, kush janë ata, ti i cili nuk do t'jesh në gjendje t'ja japësh një sevap, një shpërblim nënës tënde, babës tënde, bashkëshortes tënde, e vladit tënde, do t'u ajapësh se vapet edhe të mirat atyre që ju ke bazullum në dunja. Atëherë, ku është gjithja, ku është rrugdalja, që ne mos t'jemi prej atyre, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kush ka ndaj dikuj ndonjë padrejtësi, kush ka ndaj dikuj ndonjë hak, felje të halleluhu minhu ljaum, leta kërkon atë sot, para se dhe vjen një dit në të cilën nuk ka dinar dhe dirhem. Nëse dikujt i ke bo pa drejtësi, sot në këtë dunja thuaj më falë, sot në këtë dunja thuaj më ban halal, sot në këtë dunja ule kokën për hir të Allahut Azza wa Jall, para se dhe vjen një dit, që ma haku nuk do të kthehet, për vetë se me sevape dhe me gjunahe, me gjithë se në sa raste, duke i ikë fjales më falë, janë prish shumë njerëz me zvete, duke i ikë fjales më ban halal, janë prish shumë besimtar në me zvete, duke i ikë fjales më falë, janë prish edhe buri edhe gruaja me zvete, të thuash më falë, dhe të thuash më ban halal, në raste që ti e fajtor dhe je gabimtar, është cilësi e besimtarit të mirë. Dhe kështu kanë qenë pejgamber të Allahut, dhe kështu kanë qenë sahabet, dhe kështu kanë qenë muslimanët e mirë, që pas gabimit kanë kërkuar falje. Në mesin atyre Musa alayhi salam, pejgamberi Allahut, i zgjedhuri Allahut, njeri i cili foli me Allahun në mënyrë të drejt për drejt, në momentin që udhtoi me Hidrin, në rrugtimin e tyre të gjatë, Musa alayhi salam, pas i kërkoj dhe pas i bani pytje, Hidrit që i kishte premtuar, tha, la tu akhidhni bima nesit, ma ban halal, mos ma zem për të madhe, nga se une harova. Dhe kështu kanë qenë besimtarët e mirë gjdoherë, pas gabimit që i kemi bo dikujt, ti kërkëm falje për hirë të Allahut Azza wa Jall. Të gjithë jemi gabimtarë, të gjithë kemi lëshime, të gjithë kemi gabime, mirë po pastrimi bëhet në dunja, para se të vjen dita e gjykimit, në atë ditë që nuk ka dinar dhe dirhem, andaj ati të cilit i kemi shpif, ti kërkëm falje. Ati të cilin e kemi nënçmuar, ti kërkëm falje. Ati të cilin e kemi përgojuar, ti kërkëm falje. Ate të cilin e kemi talur, ti kërkëm falje. Ate të cilin e kemi akuzuar, ti kërkëm falje. Në dunja, ti kërkëm falje njëri tjetrit, për padrejtësi që i kemi bo, e ati që i kemi marë pasuri, ta kthem ate në dunja, para se të ringjallemi para Allahut, në adit, që nuk ka padrejtësi, tha Allahu Azza wa Jall, la dhulme ljaum, nuk ka sot padrejtësi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të vjen një za në ditën e gjykimit, ku do të thot Allahu Azza wa Jall, ana el malik, ana dayyan, un jam sunduesi i ditës së gjykimit, nuk ka për të hi në gjennet askush, për deri sa dikush ende kërkon
hakun e ti. Andaj se cili prej neve ta ketë parasysh dhe të mundohet ti pastron gabimet e ti edhe lëshimet e ti që i ka bëndaj tjerve duke kërkuar falje dhe duke marë halalëg për mos talan këtë padrejtësi që të pastrohet me te në ditën e gjykimit. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu mos në ban prej të bankrotuarve në ahiret. Allahu mos në ban prej të falimentuarve në ahiret. Allahu mos në ban prej të humburve në ahiret. Allahu mos në ban prej të dështuarve në ahiret. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu ti pastron zemra tona. Allahu ti bashkon safa tona. Allahu ta shton dashurin në mesin ton. Allahu ta shton kërkimin e faljes në mesin ton. Lusim Allahun Azza wa Jall, musliman kudo që janë, Allahu ti ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tan Allahu ti pasuron. Të sëmurët tan Allahu ti shëron. Të vdekurit tan Allahu ti mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall prej dënimit të gjehennemit të nashpëton, në gjennetul firdaus të nabashkon, amin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.